mëngjesi i kësaj të martë i gjeti shumë qytetar në Tiranë në terr informativ. Ekranet e televizorit në shumë familje nuk kishin asnjë sinjal. Ama ndërpreu gjithë transmetimet analoge dhe njoftoi se që sot e tutje do të fillonte era e digitalizimit. Po për digitalizimin nuk mjafton një antenë thjesht, që të shohësh në mënyrë digjitale lajmet, filmin tënd të preferuar, një dokumentar apo emisione duhet përveç televizorit edhe një aparatur tjetër që quhet dekoder DVB të 2. Kjo aparatur ishte më e kërkuara sot në treg, ndërsa jashtë dyqaneve që shesin, situata të kujtonte radhët e kohëve të vjetra. Të acaruar e të revoltuar nga pritja në radhë dhe me vakumin që u ka lënë mungesa e informimit, shumë qytetarve lehtësisht u humbiste durimi. Disa prej tyre mbajtën në radhë për të dytën ditë radhazi. Shumica janë pensionist, shtëpiake, invalid, kategoria më lidhur me televizorin. Thonë se blerja e një dekoderi është kosto e madhe për xhepat e tyre. Madje disa refuzojnë ta blejnë në pikat e platformave private. Të tjerë, me nervozizëm, shprehen se paguajnë taks për televizionin publik shqiptar dhe se kjo situatë është e padrejtë. Ai di çfarë thon saj, terror informativ, terror informativ. Populli mos informohet për asnjë gjë. Koha ka nosur vetëm terror. Turp, 100 herë turp. Të rrimoj bie në palajme pa gjë. Do të shikoj. Do mos u që s'kam njerin në shtëpi, me televizori merrem. Ça do bëj? Të blejmë edhe këtë, edhe rrim pa bukë. 120.000 lekë pra ma. Edhe këto, edhe televizori ta iqet. Po një do blej, sa papun jam, nuk kam të blej më shumë. Në morim qafë. Unë nuk e shikoj të arsyshme. Po presë. E s'kejnë në pare me ngujë bukë, jo, duhet jenë pa lekë këto. Edhe të vëshon ne paguim i mi lekëshin. Do rrimë. Do hapë radion edhe me aftonë, që të bëjë. Që të e gjerë, a me lekët a e atje, ose të na i kësaj lekët mrapsh. Si blokon, atë të veshen e donë, pse në dhëtë e kje punë? Nuk e di, zhë dhëmë venit e kërë dhe me thane është. Vetëm punojmë, vetëm... Ne është një foshë me malë, se ne me një rogë minimale jetojmë. Unë jam invalid, nuk kam lekë me e ble, nuk në delë. Ori nuk do e ble fare, pse të thushti nuk e ble? Pse unë jam pensionist, kum leve disputa ble, 30.000 lekë, kuze mëram tha, është falas, kuze sot të shqitë me lekë. A kanë logikë këto, a s'kanë logikë, ne kërkojmë lajmet, ne kërkojmë asë filma, asë gjopë gjënë, ne kërkojmë lajmet me pa lajmet. Duhet me blekte, për qarë shqy e blekte, ne jemi pensionista, nuk kemi takat. Dhe ne kërë nuk është e drejtë fare. Një blerë dekoder? Asë kam për të blerë, zotë ashtë fare. Do i mbilë televizora, do i hetë poshë gjitha. Kontrori në terë informativ, si të informoheni? Një qëfare, zdoj informacion, me e kam bërë shtetin lanet. O shkose madhe, shumë për ne. Me mora dje dekoderin, mora lek boshi mora dekoderin. A do marrë hilashë, a do marrë këta. Le rralla mikra, le qatë sa mu dojë. Tu ka falemendu, më vjen shumë keshë. Më vjen keshë për i shqeveritale, që nuk shofin në besëve. Më vjen shumë keshë, shteti ka vdekë. Kjo është nuk e di patrupsi e madhe. Sa të 50.000 lekëshin që do me adhonë pensionistave për vit në ri, ja mori sot, ja mori sot, e të këtë tur me lafologi që fretë, s'kenë turp, s'kenë turp i qinë merë. A rrjetë pa televizion shpisë rrjetë, unë të do me të turu me të ble. Në ka thonë vaj të rrëtë më lekë boftë, haja e jo të... Nga nga tjetër, shumë qytetarë që e kishin bler dekoderin e kërkuar, e ndeshin në kërkim të informacionit për funksionimin e tyre. Ku e di unë qatë dekoder? Thorshin që televizorët që janë cilësor, në akta që janë me ngjyra, do kishin nevoj për dekoder. Kjo është gënjeshtër. Dema pra se mora atë teknikun nuk bo, nuk ka atë aparatin. Unë e kom bli një aparat kështu, edhe ku vje puni i kam mëllë, unë e kom bli 20.000, asë nuk sjaron njëri, asë... Je mora në dejta 4 orë, mirë po ai televizorim nuk e ka këtë. News 24 sjaron qytetarët se dekoderi DVB të 2 mund të blihet edhe në pika që tregtojnë pajisje elektroshtëpiake. Ama e ka bërë të qartë se 34 kanale janë gjithmonë të hapura dhe nuk është nevoja të paguhet asnjë lekë shtesë. Ndërkohë që nuk bëri ndonjë fushat intensive për të paralajmëruar dhe sjaruar njerëzit për mënyrën e funksionimit të digitalizimit të transmetimit, ama vetëm pak orë pas vendimit të parë kundërpreu transmetimin analog për qarkun e Tiranës dhe Durrësit, në dy qarqe ku banonin rreth 1/3 e popullatës së Shqipërisë, vendosi të shtyjë për 4 muaj digitalizimin. Sinjali analog do të fiket më 15 janar 2019, vendim që me siguri do të shkaktoj një tjetër rëmuj për ata qytetarë që tashmë janë pajisur me dekodera dhe i kanë instaluar ato.